Ja, në momentin galerisë dashur miq, dhe kjo është një galeri brenda familjes, sepse sot ka gjetur kohë të kaloj me ne një galeri ekskluzive, një nga regjizorët më të suksesshëm që kemi, cili vjen nga një edicion edhe ai i suksesshëm i Big Brotherit, Grishaj në galeri, Ed Grishaj. Faleminderit Manoshe, mirë se të gjeta dhe shumë kënaqësi gjithmonë kur takohemi bashkë. Emisionet tjela, edhe jashtë emisionit. Na shkatrojme këta agendën tënde se që nga Big Brotheri, që sa u bërë një muje pak që kam vërë? Po, një muje pak. Na duke cikur ka 6 muje, fakt, ti ke qenë full me gjëra. Tani kemi filluar dhe të ngopim edhe me gjumë, sepse ka qenë një Big Brother shumë intensiv dhe më intensivi që kemi pas ndo një herë, jo vetëm Big Brother, por edhe emisionet tjera që kemi bërë më përpara. Por, ja ka vlejtë të gjitha, sepse kishtë një sukses, me shkoj shumë mirë. Për këtë Big Brotherin është folur, është rëfolur në gjitha aspektet. Dim po thue se gjdo gjë. Qa ka e të grishe një gjë që ka lidhje me këtë Big Brotherin e si vjetëshëm, që se ka thënë asë gjëkundi? Që se kam thënë. Tani, shumë gjëra i kam thënë, dhe kur kam qenë të emisioni ju a i procesit, edhe para se me fillu Big Brother, kam thënë Kuj kam thënë ka përqenë një Big Brother jashtë zakonshëm. Pse e thashun këtë gjë? Se më thoshin një shumë njerëzit pse e dije. Ne normal që e dija unë dhe pjesa e ngushtë e stafit, sepse ne për para në kishim bërë një audicione me konkurentet dhe ne dinim potencialin që ata kanë. Pra, pakten kanë qenë 36, por pakten 7-8 e dinim që këta kanë për të përplasë fort dhe kanë për dhënë spektakl dhe kanë për të bërë një Big Brother të jashtë zakonshëm. Dhe kjo më vjen mirë, Manushe, njerëzit... Që ti, Ed Grishaj, personi që e ka fut Luizin Big Brother, e thash trash e trash, po që e ke piketuar që kjo mund t'ishte i personaj interesant Big Brother. Dipse, shumë njerëz e bëjmë të lidhje për faktin që jeni nga Shkodra. Zdo gjë që është anë që ne qëmë Shkodra. Pa vërë si sot do nga trekur sa gjërat origines shumë të lezeqë. Tani duke si konflikt interesit, por si me thanë, Luizi nga shpia jo në ka dalë, e këpërësysh, kështë që ka qenë një, nuk në bastet quat një zbulim, pa më varësi sa aji në artin e vetë. Aty e ndosë mjërë kolegjale, por ishe ti që mund të kështë të gjeruar. Por faktikisht, ne Luizin kemi dash të amarim që të Big Brotheri për para, por në atë kohë ati ndodhi një fatkesi me tjatin, që unë bjetën babaj, dhe nuk ishte gati për të futur, sepse ne kishim pikasur që ky është shumë interesant dhe normalisht që Shkodra është e vogël dhe ne njifëm me njeri tjetrin e takon dikun e vjen pra i dim dhe jo vetëm Luizin, për dhe shumë njerës tjetë që kanë arë nga Shkodra. Ju që vëtë bast nërë të tjera tek Luizi, keni fitu një super bast televiziv. Ed Grishaj galeri të shumë që rasti tipik, një personajë që gjithë karirën televizive e ka bërë në Top Channel, ka filluar që me kamerë në 2011 dhe sot e kemi një nga regjizorët e programeve më të ndjekur në Shqipëri. Ndërkoha ishte edhe regjizori i madhë filmash, kështu që jemi në galeri, ti e di si funksionojmë, ne vdesim për gjëra të lezetshme, për pak origjin, për gjëra nga këto, kështu që ne do kalim një mbasdite sot me miq tanë, me gjëra që nuk i dim për Ed Grishaj. Kjo është një foto me cilën nisim galerin, që do t'jen gjyshërit. Po, kemi gjyshi jot. Po, kjo është gjyshi, kjo është Zefluz Grishaj, sepse në malësi i thiren me emrin e tyre, me emrin e babaj dhe mi emër. Shumë e bukur. Dhe këshu është të manë tradit për t'i thiru. Dhe kja është një foto shumë e vjetër, por ne që e vim nga Veriu kemi pas një fat me fotografet Marubi, dhe prandaj ne kemi fotot ruajtur të përjuëllave shumë të shkuara. Dhe kjo është gjyshi. Ne jemi shkrel, si origjin, shkrel nga Malësia Male, dhe faktikisht në shpin e gjyshit në Grishaj në 25-en ka qenë kryengritja, ka fillu kryengritja e Malësisë Male kunder komunizmit, ka qenë ky dhe Luket Marashi, Grishaj, ka qenë burrat e asaj zone që menduan t'i kthehen kundra komunizmit duke pas që nuk po vinte asnjë gjë e mirë nga ta. Grishaj është një fshat ndërkohë? Grishaj është një fshat në... Mi Bajzen, a? Mi Bajzen, po, që duket edhe liçeni i Shkodrës. I Shkodrës. Sa largë Shkodrës është Grishaj? Një gjysoret. Edhe është një fshat katolik? Një fshat katolik, po. Kryesisht katolik. Po, në përgjithësi, në Malësitë Male, një pjesë e male janë katolik,
Por faktikisht, kur them Shkodra dhe Malësia e Madhe i fusë dyja bashkë, që ajo zonë ka pas shumë të këqija dhe shumë fatkesi gjatë historisë të tyre, që nga koha e Osmanëve, si themi për parë, pa jo ka qenë ma e përgjithshme, ka pas gjithë Shqipëria, kurse ne problemin më të madhe kemi pasur me lufta me Jugoslavët, asaj kohë me Malazezët, me Serbët, dhe kemi qenë luftë gjithmonë. Dhe gjithmonë këta, ta burra, atyre ja u kanë pas frigen. Dhe kur ikën ata që erdhen komunistët, menun se shpëtun, por faktikisht komunizmi ja u ka bërë akoma dhe më ketë se që ja u kanë bërë fqinje tjirë që kemi qenë luftë gjithmonë me ata. Dhe aty fillon kryengritja e Malësisë së Madhe, Ngrishaj, si me thanë janë pinjollët të luftës, dhe kur partizanët e marrin vesh të këta mblidhen, pra mblidhen bajraktarë, se Malësia e Madhe është ndamen në disa bajrache, dhe mblidhen, si me thanë, kryetarë të zonave ndryshme dhe të këshpia e këtyre luket marshit edhe zef lutës, mblidhen për të bërë planin se si të sulmojnë komunizmin dhe se si të dalin balë atyre dhe mos të alenë që t'ju marrin para. Dhe komunistat e marrin këtë formacion dhe dalin sipër për t'i arrestuar. Aty në Grisha i fillon një luft mes komunistat dhe këtyre dhe mbesin vrarë shumë veta, por vritën edhe nga partizanet. Edhe një moment saktuar, partizanet dorëzohen dhe këta qohen edhe pse ishin të luftu me ta dhe i thonë që ne nuk mund luftojmë njërë tjetërin se fundja e fundja jemi vlazen. Dhe ju marrin armët dhe i lejnë të lirë për shkuar. Dhe këtë gjë e merr vesh edhe me Meçiu, dhe pastaj dërgohen forcat më të mëdha ditën tjetër, partizane, dhe këta shkojnë... Në 45-ën gjithmonë këtë gjë. Në 45-ën, po, dhe këta shkojnë i kapin, këta. Një pjesë e male ikin e në mal, luket marrë që ikin në mal dhe atje vdes, pra nuk pranon të dorëzohet. Gjyshin ti me kapin dhe i fusin burg. Si që e gjyshi? Gjyshi që e Zef. Zefi, po. Po, dhe e fusin burg, bashkë me familjen, dhe baba im lindën burg. Në burg në Shkodër? Në burg në Shkodër. Kurse Luketi vdes në mal, gratë e fshatit i qonin për të hangër në fshetas, sepse ishte i fshehur, dhe dherë një moment, dhe ati i djegin edhe shpin, dhe natë... Ja djegin komunistët shpin? Po, komunistët, partizanet. Partizanet? Dhe natë periudhë, dhe me thanë, në fisin tonë bëhet kërdia, si me thanë. Gjithë burat e fisit. Gjithë burat e fisit, dhe po ti... Luket, po. Luket Marash Grishaj, vdes në mali, djeget shpia, po Marash Grishaj 10 vjetë burg, pa luk Luket internohet në Savër, deri 90-ën, me gjithë familjen. Familja Luket Marashit po ashtu burgoset në Shkoder, familja e Fran Grishaj me gravëmi burgoset, familja e Dhesh Marsh Grishaj prap burgosen, futen burg pra, bëhet një gjithë burat e fisit me familje, me fëmijët vegjel, burgosen, dikush në Savër, dikush që qoshin berat, si ka qenë koha, dhe shkatrohe gjithë. Po, edhe baba im që lindë... Dhe bësh film të histori? Kja, shumë burg, kja. Të them dhe drejten, manush... Super që ka kja. Kur unë edhe bëra Sofin... Sofin e kemi parë gjithë. Po, kur bëra Sofin... Aty unë e bëmë kërështar gjithë për gjithë të dhe. Pra ndaj frymzohem nga këto historit e shkuara, sepse besoj që janë historit e jashtë zakonshme që duhet që t'i kalojmë edhe të brezion. Po janë disa fotografi ilustruse të filmit Sofi. Pra, kjo është nga filmi, por duke gjiruar filmin, unë jam munduar të shkoj të këgjyshri, të këfisi, të këmalsore, të këshkodrane, të këgjith ata njerës të cilet kanë rrujtë sa vlerat jashtë zakonshme. Si që është Sofia këtu me gjubleten, gjubleta është, dëmëhan, unë maj men halat e mija, gjithë njerëz të fisit kanë qenë me gjubleta, por edhe mbrapa që jeri demokracia, që ata gjubleta iku, ata kishin ca arë, kanë e përshpia, që ruani gjubletet dhe aty kishin edhe fruta, mollë, kështu sapon, që edhe gjubletat të mbanë, të meshin kështu dekt, pemesh, dhe gjithë i kanë ruajtur gjubletat që janë bërë nuse ma ato. Pra kanë pasur ca vlerat jashtë zakonshme. Biletë thuaj shumë herë, ishte edhe një që thoshin me gjublet veshun si motit, vjen stërmese e kastriotit, në Paris, Londër, shtritë si diell, mes New Yorkut kryetën qiell, si u dritën kangë valle, ja kur janë vajza shqiptare. Pra ishit që gjubletës ju recitoshe, ju knoshe, edhe veshjeve kombëtare, dhe pra ndaj unë jam munduar këto vlerat që sot kanë humë, të rikthejnë në artin që unë bëjnë sot të rëbëmjet filmit që të përqohet sa më shumë. Dhe ti vetë me një veshje paka shumë si ajo gjyshit tënë, se e kemi një fotografi që shumë, shumë, shumë kuptim plot. Po, ja, për ti në gjastur, nuk jam aq i bukur sa që ka shumë gjyshje njerëzit e mi, por, si me thënë, për të ndjekë këtë traditën
që kemi pas te dikur, se fakti ish nuk duhet ta harrojmë se nga vim, pavarësisht se un kam shumë vite në Tiranë dhe jam larguar, un s'kam jetuar kurr atje, por duhet ta mbajmë ose duhet ta harrojmë se nga kemi origjinën dhe mendoj manor që un personalisht disa virtytet që un mund t'i kem sot, nuk i kam si merite imja, por i kam si merit të parëve të mi, i traditave që kemi pasur origjinës në farë mënyrë. Origjinës. Pra dhe këtu, si me thanë, kja është një avantaj që e kam kandimu mu për tecë për para dhe për t'i njofë ca virtytet mjera shqiptarve. Para se tecim, ndalim pak historia, the, babaj i jotë lindi në Burg. Pa. Si e si pak pasta historie e babaj tën? Po, në qarë vitesh doli paka shumë nga Burgu babaj? Po, babaj pastaj e nxorën, nanën, Në në nëzorë, se babaj që i vogël. Po, që i vogël. Dolen bashkë, pastaj babaj i shumë i ri, u largua nga grisha i të dhaj. Edhe është iku, jeta qojnë të punoj në Mamurras, Fushkruj dhe atje. A, në zonë e Veriut. Po, në zonë e Veriut filloj dhe punojt e të stacionit e trejneve në atë ko. Po, dhe pastaj u martua. Po, u martua me një grua. Jo, nuk u martua me nënën time. Pa tërku këtë historinë se kjo më pëlqen. Po, babaj u martua me një grua në Mamurras, që ishte, pavarësisht në Mamurras, por ishte origjin nga atje ku kishte babaj. Po, dhe, nga bajza, nga po, paka shumë nga bajza, malësia madhe. Po, dhe pastaj ata bën një fmi, një djalë, që është vllajim, por babaj di vdiq gruja. Dhe ngeli vetëm me yllin e vllajin tim. Mhm. Histori e bukur e Grishës. Se të pikërisht emocionon kjo pjesë, Grish? Dhe pastaj, edhe nëna ime, ishte e martuar me i burr tjetër, dhe kishin një vajzë, motrën time, dhe asaj i vdiq burri. Fatkeqësi dhe asaj. Po, fatkeqësi dhe asaj. Dhe pasaj babaj im dhe nëna ime u martuan me njëri tjetrin. Ku njoftë? Nëse kush ishte që i vuri kontakt? Besoj nuk e di, po më kanë thënë që një nga fisi kështë thënë që është një grua shumë e mirë dhe ishin parë, sepse ishte të dy nga një të zonë. Dhe historitik ishin të dyja? Po, dhe historitik ishin të dyja, dhe doa nëna ime ngeli me mutrën time, kurse babaj me vlajn. Dhe u martuan me njëri tjetrin dhe pas taj linda unë. Dhe është Grisha i vogël që ne kemi në foto të një dhe kthehemi në galerinë tonë. Gratë, është kjo foto, Grisha. Është, kjo është një histori shumë emocionuese. Ti ke shumë gjëra për, do më thënë, për në këtë rrugën e regjisë, e kam fjallën për atë të filmit në cilën ti ke yrë, ti ke material pa fund, Grisha. Dhe kjo histori ishte nga më emocionuese që kemi të gjuar. Dhe më këtë motra, si quhet motra? Laureta. Dhe në kuadrin e kësaj, kur isha në shkollë në Akademinë e Arteve për regji film, më thoshte i ndjeri Gjergj Gjovani që kisha profesor, kur shkruani, më bëshin prova për shkruajtur skenare, filma, më thoshte që se fillonim kërkonim histori dhe më thoshte, Edi, nuk ke nevojt kërkosh histori shumë largë, sepse historinë e filmit mund të kesh mrena mureve të shpisë tënde, edhe shumë interesante kjo. Kur thëmë brenda mureve, mund të mos jenë ajo shpia jote, por mund të jenë fisi, mund të jenë çdo gjë, fëmijëria. Dhe pastaj, ne jemi rritur 3 fëmijë në shpi. Ju se qoftë prindrit pastaj, ti ke lindur në bajzë. Po, unë kam lindur. Prindrit u transferuan dhe jetën e tyre e vazhduan më tej në bajzë. Po, në bajzë. Ku ti ke lindur, që është kjo foto që ne shojmë, që ti këtu je 2-3 vjetë, sa mund t'jesh të? Po, shumë i vogël, kam qenë e flokë gjata dhe jemi rrit me një dashuri jashtëzakonshme. Kjo është si merit e dy prinderve, edhe gjithë këtë dashuri mundohem t'ja apëllon fëmijëve të mi që i kam. Super, edhe këtë e dim që ti e një surë baba. Ti si të qoftë, pastaj bërë edhe shkollën filore, bërë në bajs, edhe shkollën e mesme, deri sa shkollë në fakultet në Shkodër. Më tërgoj qikë për këtë pjesë tjetës tënde, filore, të më dhe nësi ishte jeta në bajs. Po, jeta në bajs ishte shumë interesante, nuk i kishim kushtet që mund qyteti, ne për të parë film nuk ashtë të kishim kinema, film që unë e doja shumë, por sa joshim me këto projektorat në darkë, kur bjetë e rësira, unë bjetëshim me fmit e lagjes dhe vendosnim filma, Titanicun, këto filmat, Gladiatorin, këto filmat asaj kohë. Po, erdi kjo kohë këtyrë, po. Dhe i shikonim në projektor. E këpërësysh, dhe kur ishim shumë i vogël, unë me ndoja se filmat janë të vërtit.
E ke parasysh, edhe mendoni se janë histori të vërteta, pra ne është një ngjarje reale e vërtet, po. Edhe kalonin prindit tonë dhe thonin që po nuk janë të vërteta, janë ëndra në bezë. Ëndra në bezë, prindtar i kanë quajt filmat sepse i lëshoshin bezë. Po, të sopa ku po e këtoj. Në sopa dhe thonin që janë ëndra në bezë dhe aty pastaj fillova dhe mendova që unë dua të punoj për këto ëndrat, unë dua që të bëjëllon këtë ëndrën time që ta projektoj aty. Dhe pastaj, Manush, unë luaj edhe futbol. Isha shumë i dhënë pas sportit, luaj futbol me skuadrën. Ishim i ndeshje madje që e kemi edhe foton, që... Ja, kjo është foto e ekipit. Ja, ku jam aty, unë jam afër portierit. Ka skuadrën është kjo? Tu ishim Bajza. Skuadrën, ekipi Bajzës? Po, ekipi Bajzës. Ajo shkolla mbrapa? Po, ajo shkolla. Si shkolla e mesme do të Kaçaj. Aty ke për shkollën e mesme dhe edhe 9-vjeçaren, 8-vjeçaren që jo, ka qenë një shkollë, një godinë tjetër po aty afër. Po. Po, aty afër ka qenë edhe ajo. Dhe tani ku je ti këtu na e tregu fikse? Jam ai djali blond i bukur ngjit me portierin që është i veshur me zeza. Po. E shikon atë? Toni Kroos më dukesh aty. Po, Toni. Po, Toni Kroos më dukesh aty. Edhe nga mënyra ekuilibri që në Toni Kroos, Gledi Edik në Albani. Po, edhe kam qenë moshën 6 vjeçare. Çfarë sjellë futbolli këtë pas? Po, 6 vjeçare kam qenë sport në futboll. Dhe kam mbrojt. Qendre? Po, mbrojt qendre, dhe isha kapiten skuadre. Dhe vizionar, se po, po shikosh këtë momenti këto, kjo është një foto që më jepan këta koma kur e shikoj. Se këtu besoj që un kam pasi femëri shumë të lumtur nga prindrit, nga rrethi, por këtu kam ndier trishtimin më të madh, sepse këtu luanim futboll dhe luanim me malin e zi. Po, kishim ndeshje dhe duke ndeshje ndërkombëtare dhe vjen gjithë fshati për ta parë, siç e shikon. Pa, pa. Dhe unë isha kapiten skuadrës të kjo ndeshja dhe dalim barazim. Po. Dhe erdhi koha 11 metrave për të ndalë kush fiton kupen. Dhe mua më thonë trajneri që Edi ti do të gjuash penaltinë e fundit. Se lojtarët e rëndësishëm në atë kohë si sot gjuani penaltinë e fundit. E tani ta tani ta kuptojmë gjithë çka ka u bajo. Dhe po, dhe marr topin Manush se ma kujtojnë gjithë njerëzit. Si të zhduk kjo penaltia e fundit, si të zhduk? E Manush. Kjo foto penaltisë fundit është kjo? Kjo është penaltisë fundit. Jo. Dhe marr topin Manush ai vogël e puthi, bëj kryq dhe e vën tok. Dhe derisa Manush dhe Rafi shtyllën e majt atje. Po. Portieri nuk lëviz fare. Un kudo që ta kisha gjuajt, më mjaftonte mëna kuadrati dhe unë e kisha bër gol, edhe bien shtyll dhe këtu humbim ne. Jo. Ajo ishte dita më e trishtueshme që kam kaluar kur kam qenë fëmia, ke parasysh, kishin ardhur gjithë njerëzit për të parë dhe kishim ndeshje ndërkombëtare dhe ka shumë tifozë sot si gjen me po, si gjen me këto. Jo, ka tifozë si gjen me kursat. Aq ka kap foto ja, po ishte rrethuar po, gjithë. Duket që ka interes. Po shikosh, edhe atje sipër murit janë njerëzit. Që shikojnë ndeshje. Jo, e di të them diçka. Më lë dhe mua të shik në fantazinë time, kjo është një penalti e gjuajtur perfekte se shoh pozicionin tënd. Se shtylla nuk quhet gabim. Është fajz, do të thotë aty hy zoti, pavarësisht ndjesinë që të ka lënë. Po ti e ke bërë ekzekutimin perfekt. Ai 1 cm do ta dëshot histori. Po, ai ishte ëndra im për ta bërë, nuk e bëra dhe çati nuk u bëra më futbollist manush. Do të thënë, hobi jot gjatë shkollës dhe shkollës mesme ka qenë kryesisht futbolli, më tepër se tjetër. Po, futbolli, se besoj që në zonat e vogla, ku e ka pe kamerën e parë? Zonat e vogla. Manush bëm, besoj te mosha 11 vjeç, ja ku është. Po shikosh këtë foto, un kam një kamer 8 mm-sh. Po. Shikoj, un këtu jam në Kalan e Krujës. Vllai im, Ylli, jetonte në Itali, sepse ajo zonë Manush, po shikosh tani, janë të duket si në Detroit me shtëpia të bukura, vila, trekaçe, gjitha dhe maksimumi njerëzve janë 2 persona mrena, sepse janë vetëm pleqt, se gjithë rinja ka ikur, përzi janë gjithë në emigrim. Një ndër të ishte dhe vlajim që kishtë ikë me gomone, si që ikni në atërë në sot kohet. 95, 97, kështë gjërë. Modra ime martot dhe ikë në Athin, ka base 30 vjetë, sot e kësaj dite është atje. Dhe vlajim e më thot mu, Edi më thot mu, qëfar du të blej për ditlinje dhurat. Thot mu, a do të blej një zinxhirarit sepse ishin këto gjërat e kohës. Dhe i them unë, dua të mblesh një kamerë. Sepse vazhdoja me ato ëndrrat në bezë. Dua të mblesh një kamerë. Ëndrrat e bezëve, po, shumë bukur ëndrrat në bezë. Po. Dua të blej një kamerë, po, në atë kohë manush nuk kishim as telefona, as me këto aparate, as prapë ti thosh dikujt duhet të blej një kamerë, duke i gjë shumë e habitshme. Ishte shtrejt kamera. Po, ishte shtrejt dhe më sillën me këtë kamerë 8 mm-she, që ato ishin atko.
Dilja Giroja, ma nuk e kishan qafë në çdo vend që shkoja. Çfarë marke ishte këto? Duke si ishte Philips. Philips. Po. Dhe Dilja shkoja në përfshatra, ecja që i vogël, Dilja Giroja. Goca në foto, kush e goca në foto? Goca është Visarda, një komshi që jemi rritë bashkë, që kemi shtëpia të ngjitur, kemi qenë në shkollë, ajo ka qenë një vit më e madh, kam qenë më i vogël. Ekskursion. Po, ekskursion që na çonin te Kalaja e Krujës, por unë gjithkohon Giroja, dhe që nga ai moment manush, unë asnjëherë nuk e kam hequr kamerën nga dora. E faktikisht kjo është trashëgimi sepse edhe çuri i xhajës tim, Anton Grisha i ndjer, ka qenë një ndër korrespondentët e parë të, si më thon, të veriut për televizionin shqiptar në ato kohë. Pastaj ai erdhi në Tiranë dhe punonte për Top Channel. Dhe punonte për Top Channel pa dal akoma Top Channel në transmetim. Ishte një dy vite po, përpara ku. Po, dy vite përpara arkiva që i ndjeri Tan Hoxha i merrte njerëzit në punë, ishte marr njerëzit në punë. Po, çka që në TVSH sidomos që erdhi. Dhe ata fillojnë xhironin dhe kur vinte tek ne, më thoshte që po punojnë Top Channel. Ne nuk e dinim ç'është Top Channel, sepse akoma e di. Ne njihnim këto televizionet që ishin dalë televizion shqiptar ato. Dhe ai si më thonë ishte lënë Top Channel, do të thënë emri Top Channel ekzistonte në bisedat e këtyre që në atë kohë. Po, po, ekzistonte në familjen tonë. Po, po, po. Dhe kjo ka qenë kamera e parë dhe që atëherë, pastaj un kam punuar në ja ku jam mund tim prapë me atë kamerën, shiko, këtu kam marrë në Tiranë që Giroja. Dhe gjithë shokët e mi. Sa i përqendruar je, por. Po, po, po. Edhe gjithë shokët e mi që pastaj se filloi blija kamera unë, gjithë shokët e mi kishin qejf për të bler makina kur shkaluam shkollë të mesme, dilin me makina, unë s'kisha makinë sepse kisha kamera, kisha bler këto pika montazhit sepse edhe i montoja ato gjërat që Giroja dhe gjithë më thonë, edhe disi më thonë shokët, po me këto lekë që ka, që ke harxhu kishe blej Mercedes. E ke përshë këto Mercedes 2400 qatë. Ishe edhe në basë teknologjisë po, kamerave. To Mercedesat ishin këto shokët e mi në shkollë të mesme që kur marrët e shkolla dilëshin e bëshin Giro nga kisha të shkolla, nga kisha o kisha, sepse deri më vonë kur ma bleu vllaj. Ti pastaj i bëre një fakultet në Shkodër? Po, kam bërë një, po, kam punuar në Shkodër, në televizion në Shkodër dhe kam bërë një emision atje, që manush ka mbase 13 vite, po për kohën kush është shkodran, që ka jetuar një herë në Shkodër e njeh emisionin, është na thuaj nëse ja thojmë na, ishte më i shikuar i absolutisht. Na thuaj një, na thuaj nëse ja thojmë na. Do të thënë edhe në gegnishte. Po, po, ishte gegnishte. Manush, po akoma njerëzit në Shkodër, edhe kur i takoj shkodranët jashtë në Amerikë, këto kujtojnë këtë emisionin sepse ka qenë shumë i mirë në ato kohë, se çfarë ndodhte me emisionin, e bëja unë me mirin. Ishte radiofonik në radio? Ishte radio në televizion. Radio televizion. Po, televizioni Rozafa. Rozafa, quhet, po, duke se akoma të është vazhdon akoma dhe merrnin vajzat dhe djemt. Dhe ne i lidhnim me njëri tjetrin. Shi, shi. Po, pra, një merte version, një vajzë, kishim dy linja. Një version për puthen, po, shumë para se ta vendon të olsa me... Po, po, fix. Mershin, kishim dy linja. Nga njëra linë mershin vajzat, nga njëra linë mershin djemë. Që nuk njëshim në njëri tjetëri, na mershin ne, dhe ne pastaj i lidhim me njëri tjetëri, i pysim ku jeti, si të pëlqen ty këtë djalin, pëlqen shumë bjond, tja i e bjond, a nuk i e bjond. Edhe fillote, nga ora 10 e darkës, vazhdojte dhe njët natës dhe ishte shumë i shikuar. E ka e bëje, kush është... Miri, po, Miri ka qenë prezantues bashkë me mua, Miri është në Shkodër, po. Ti e bëre këtë në Shkodër para se të shkoje në akademi pastaj. Po, po, para se të shkoje në akademi, po, si në Shkodër. Ideja për të bërë në akademinë. Shkoj që nga ideja që nga jo kamera parë u ndoja, por do ta çoje deri në fund edhe nga ana. Po, do ta çoja deri në fund, pra. E njihja shumë mirë sistemin dhe pastaj vazhdova në Akademinë e Artëve për film, regji dhe televizion. Në vitin pastaj 2010, 2010, 2010 ti ke ardhur në Top Channel. Unë kam ardhur Top Channel. Si erdhën Top Channel? Domethënë si si u gjendë në Top Channel, do të thënë të solli dikush, kontakti... Unë kam, në kontaktet e para, kam takua Van Gjikun, që ka qenë në të sokohë Vani, drejtori i kamerave. Drejtori në operatore Vani, po, po. Dhe në përmet një mikut... Vani, se i kamerë në pilot Vani, se në një Rizvan, Rizvan. Rizvan, pra, po, Rizvan, Rizvan, Gjika, ta themi më mjerëmi se për ne është Vani. Po, dhe e kam takuar Vanin bashkë me një mikun e për bashket, dhe a ishte drejtori i kameravan e Top Channel, dhe unë i thash që Vani që më pyti mu ku shije nga vjen dhe i thash vetëm diçka i thash anë ati. I thash që merren provën Top Channel, të punoj me kamerë dhe unë nuk do them ty që unë do jem më i miri që ti ke në Top Channel, por unë nëse nuk jam i mirë sa ata që ti ke, mos të mbaj as i ditë. Edhe këtë që janë i kam thënë dhe vanin pa kështu i erë tha, këta ka arë nga Shkodra, këta flasin, menoj që e ka menu me vete, se një regjizor menoj me që a menon ti kur nuk flet. Jo, kjo është Grisha, di pëse është Grisha kjo, se një eksperiencë personale kam dhurën me Ed Grishën, kur ne bënim tjetrin, Ed Grishën thëtë mu, Manush, jam sot këtu, po ti se di, as një se di se ku do shkoj unë. E thosht dhe kjo zotëria këtu.
Me gjysë gallat, po brenda kishte shumë vërtet. Dhe ky zotëria tjetër më thoshte mu, aso kohë, do të di sa vite ka pas, ju thoshte që ti ke përshku shumë larg, më thoshte mu. Aso kohë. Jo, më thoje ti. A unë thoja, po, jam unë ky, është vërtet, është vërtet. Më thoje ti. Atë, dëgjoj, ta kujtoj çik një gjë të vogël se kemi nxjerrë këtë këndër tjersit, po ta kujtoj çik Grishën ke. Ja, ky është një moment, këtë e kam shumë qejf. E ruaj ke arkivave personale. Shihet çik Grishë këtë? Ka marrë malli për këtë. Urdhëruar një nga publiku sot e ftoi këtu urgjentisht. Urgjentisht dhe me shpejtësi të bëj ceremonialin sepse e shopja u zbret ngadalë, ka emocione të ti. Shpejt, shpejt, me dorë trokitje shoqërohem, me dorë trokitje. Ta pash syrin, ka 3 ditë thua që e pretëm ajo të mbo. Sa ke kohë që pretëm ajo? Të se di Arbana këtë. Ja, që i pres këtë që. Shkodra, nga Shkodra ka ardhë për të bërë ceremoniali me Kristela. Në fakt, jo, këtu do të bëjmë sqarim. 1, 2, 3, jemi! Kjo është pjesë e tjetrit, po këtu do të bëjmë sqarim të rëndësishëm. Grisha ka qenë një nga kamerat kryesore edhe ke tjetri. Ti akoma s'ke filluar në regji. Jo, akoma. Se historia jote në regji është një histori tjetër interesante, se ty të Picassi. Po, unë isha, këtu vjen një autore e programi, një italiane, Alessia. Alessia, që bënde të djelën. Që bënde të djelën, pas taj bërë... Mos gaboj në kohë kështë Ledioni, Gjemi, Kamide në këtë periud. Po, bërë i pas taj duat bëjt lumë dërën e pare, ka bërë Alessia, bërë edhe një Big Brother. Po. Dhe mua më thoi nga Tobi që Edi do të shkosh me Alessia në karin italiane, do gjirosh ta klipe, në Shqipëri edhe jashtë. Edhe shkojmë i gjirojmë. Dhe një dit, më nisë një mesaj ajo, edhe më thotë mu Alessia që edhe këto pamje që ke bërti, i ka parë Burrim, tha Burrim, punën drejtor fotografiet Mediaset për 20 ca viteve. Burri Alessis. Burri Alessis. Italian, ndërko. Italian, dhe më thotë që kush është ky djali, kaq i talentuar që ka bërë këtë punë kaq të mirë, më thotë mu Alessia. Edhe më thotë, ajo që unë thotë kam i këshilë, thotë që ti nuk duhet fokusosh vetëm te kamera, por ti duhet bësh regji. Në do të Alessia. Se fotografia është pjesë e rëndësishme televizionit, po, është vërtet. Pjesë e rëndësishme. Dhe Alessia pastaj flet me drejtora që ishin atë kohë dhe i thosht atyre, i thot që këtë djali duhet që të vazhdoj për regji, që duhet të bëhet regji, edhe ajo si me thanë ka qenë, kjo italianja ka qenë shtysa parë, se shpesh herë ndodhë manush që shqiptarët nuk dhe në redhë të marë nga jashtë për me zbulu. Jo, në fakt, ajo që bjenë sy është që në rrasë se i shoqi saj, ka një eksperiencë kaq gjatë, dhe ka pa lojnë e fotografisë që bjerësh një loj fati për të përëndin, po realisht da kam parë të mamë, se pastaj karjera jo të eci në këtë drejtim dhe ne të tjere të dim shumë mirë. Ti regjinë e pare ke bërë në programin me Arbanën, por ndërko, ti Arbanën e ke njoftur kur ajo bënte 1001 pset. Po, unë rastisht, dhe më të regoj qik këtë të kontaktin me VIP-in. Nga 2010 apo zbesej kam punuar me programet që jefshin televizion dhe Voice, gjitha programet, dhe në 2011-en, më thonë mu që do gjirash të 1001 pse. Prezentonë Arbana Osmani. Ishte programin me fëmi. Programin me fëmi shumë i shikuar. Ishte i suksesëm dhe jashtë zakonshëm. Dhe Arbana që atërë, si me thonë, ishte diva e televizionit. Dhe filloj me punu... Si shifte Arbana aty, si një nga punojës. Besoj, asë nuk e më shifte fare, por... Ky është ajo momenti i fotos me të Grishës me tre kalamajt që tha pak më parë. Pa. Duken shumë bukur këtu në foto, duken shumë qeshur, shumë të mirë, po... Po t'i shikosh natën, nuk janë këshu fare. Sa e lollës me është t'jesh baba me tre fëmi? Jo, sa herë që filloj e lollëm, filloj e mendoj që prindrit e mi që kanë pas shumë të vështirë me tre kalamaj si që kemi qenë ne, dhe nga kanë dhënë një dashuri shumë të madhe, dhe mundohem që gjithë këtë dashuri që unë e kam fituar gjatë fëmërisë time, që ka kanë shumë e madhe, dhe për shkak se aty në situatave që ka pas baba im dhe nëna ime, jam munduar që ta japë mënyrë të pa kufizushme, qofë për Jonin, për Djedhin, edhe për Zojnë që është me vogla. Them kur kanë arritë ata, me në arritë me kushte më të vështira, se që jemi ne tashi me probleme më të mëla, kur kanë arritë me në lana dëshëri, pëse du të lollemi ne. Pa marësit këtyre fjalve, ne kemi shumë dëshirë me Arbanën të bëjmë një shkëputje kësho për dy dit edhe të kikim i di që autori programit i kësaj rubrikës galerisë është Glen Albani, se këtë foto e kjo dhurat nga Glen Albani, a i vdes për bavarët me karotës, se është një profesion që e ka ushtruar me kërnesire, e ka ushtruar nga Liqeni, këtu dytjesht në një shëtitje nga Liqeni, është po është shumë e bukur si do mas kur flenë edhe kur flenë e marron manosh, kur fillon e qanë pas ta ja kaloj, bëj foton pas ta ja kaloj Arbanës. Sa, i momentin më të vështirë e këtë gjithë vetë. Normal. Si dhe qoftë, kësajt familjes tënde me kashtë lumëtur, me tre fëmijë, i mungon eventi kryesor. Pa.
që është dasma që ne presim gjithë dhe që ndodhë të shtunën që vjen në Toskanë. Që mbas 6 ditës që është ky vendi këtu. Po, kur niseni herë, nisesh nesër, pas nesër kur e keni plan niseni? Do të nisem direkt sa të mbarojmë bashkë kampin. Kemi gjinë hale. Pse Toskanë? Dhe po, më tregoni çik historikun e kësaj fotos se që ka super. Po thash, filmin e mbyllëm, Big Brother-in e mbyllëm, fëmijët i bëm. Tani bëjmë edhe dasmën. Se tham ta bëjmë edhe gocën që mos thot goca për shkak për i pjat nuk e më thirrën dasën. Kështu që e morëm edhe gocën. Edhe shkuam ta bëjmë Toskana, unë edhe Arbana lëvizim goxha. Dhe një nga vendet tona të preferuar është Toskana. Janë ca kodra shumë të bukur, është ushqimi shumë i mirë që ne na pëlqen shumë. Verën e kanë shumë të mirë dhe donim që me rrethin e ngushtë që ne kemi thirrë të dasma, ta ndajmë këtë eksperiencë dhe ta bëjmë atje. Edhe besoj që Toskana është zona e Firencës, se është zona e Firencës. Italia është vërtet vera ushqimike. Çka ka një episod dasma jote që mund ta thuash sot me ne, që nuk futet ke surprizë? Ka një episod shumë interesant, se gjithë njerëzit që janë ftuar në dasmë unë i njoh. Vllai im ka bërë një dasmë që ka pas 400 ca veta dhe 70% e tyre nuk i dinim fare se kush janë. Dhe ka një moment interesant shumë se këtë dasëm i kam bërë muhabet, sepse ne nga veriu thrasim dasëm, një që ka pas tirë babën dikur, ka pas shokë edhe gjyshin, kështu që i kemi nda këto gjëra dhe kemi thirë, si me thënë njerëzit. Sa vete janë paka shumë dasëm? Nuk janë shumë, rreth, i afër rreth 120 veta. Një grup i ngushtë pra, duke pas për shumë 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 që kester edhe. Me staf. Kush do këndoj në një që mund të themi? I pare që do këndoj e erë, që besoj që nërë ma shumë do jem unë. Ti e di. Pastaj do jenë 100 veta janë, 120 veta janë ftuar në dasëm dhe 50 janë këngëtarë. Ja 30 janë këngëtarë aty. Do kënojnë shumë veta, do bëjmë edhe një ceremoni në kishë. Ato kishat janë shumë interesante, janë historike, janë shumë të bukura dhe do të bëjmë edhe ceremoninë kurorës, ta bëjmë te një nga kishat. Kështu që ditën e shtunë është momenti i dasmës në Toskanë që edhe ti Arbana e keni me shumë dëshirë. Marruan gjithë dhe po përgatitemi me çif. Nuk është se na ka lodhë si lodhin dasmën për zesti, por pjesa më të madhe të punëve ja kam lënë të merret Arbana. Sa ditë do zgjasi pak a shumë? Besoj 3 ditë. E ka kuruar Arbana më shumë apo ti apo të dy? Arbana më shumë. Arbana është marrë me detaj. Është puna për të kuruar ato gjërat familjare, Arbana i bën në mënyrë perfekte. Grishe, sepse ti kishim sot një copëz historie të familjes tonë përbashkët, ose ti ke filluar karrierën këtu, regjizori konsoliduar këtu. Kështu që unë do doja ta mbyllja me një fotografi që është shumë kuptim plot për ne. Pa. Që kemi Grishën, okay. Me Sarën, Lorin, Arbrajdarin këtu dhe bashortin e tij. Në fund në Paris mos gaboj. Po. Kjo është mbas Big Brother-it vjet që mos gaboj. Po, mbas Big Brother-it, po e kemi si tradit që mbarojmë Big Brother-in duke qenë se është një punë e lodhshme shumë e madhe. Ikim dikon edhe shkuhemi. Po jo gjithmonë në Paris, se varet se si. Jo gjithmonë në Paris, po varet. Unë të them të drejtën, Manush, personalisht kam pas një fat tjerëzakonshëm që gjatë gjithë këtij projektit kaq të madh ambicioz të kam pasë në kra Lorin dhe Saren. Pa tjetër që ka qenë një qelë suksesit edhe pra një atyre, mbështetja atyre. Unë, po ta veshri, kemi pas revolucion e mënyrën si gjiroj, me s'ka i kam teknikisht dhe unë vetëm kam pas nevoj ta mendoj dhe nga Lori dhe Sara është plëcuar shdo gjë për të bërë maksimumin e mundshem. Dhe faktikisht si Lori dhe Sara ka në edhe avantaj dhe i disavantaj në profesionin e tyre, se në përgjithësi njerëzit gjithë matit i bajnë me babajnë e tyre që ka qenë gjenial. Por unë i kam thënë dhe Lorit dhe unë jam nga ta që pavarësisht se i them e ke sfiden shumë të madhe me babajnë. Nëse unë për shembull babajnë tim e kam sfiden mund të bëjmë më mirë se kam më të lehtë. Kjo ka shumë të vështirë, i kam thënë që ju do jeni ata që do ja kaloni atij. Gjasat janë që duke sikur dhe me këtë që po, dhe me këtë që po shikoj janë afru shumë dhe për dhe pak dhe këto e kalojnë sepse vërtet që po bëjnë një punë të jashtëzakonshme dhe po punojnë me shumë zemër dhe po ti shikosh ne vetëm kur vjen darka në orët e vona shkojmë me flemë tek shtëpia tona sepse ne fillojmë që me kafën e mëngjesit dhe ham këtë edicion ky produksion i vjetshëm ne ju shihnim gjithmonë ishin mbledhje të gjata të stërgjata dhe ky produksion grupi kemi parë gjithmonë dhe ky grupi jon dhe ky produksion jon nëse nuk punohet kështu është shumë e vështirë. Pra ne kemi ëngër bashkë, kemi ne, kemi qëndruar deri vonë, kemi qenë dhe ti nuk e dalloje që a është
Lori që është CEO, a Jamon, a Sara që është producentja, a Arbana, pra kemi qenë gjithë si një trupi vetëm dhe prandaj ka ekzistu gjithë ky perfekcion në këtë Big Brother dhe s'mund t'i kemi pasur edhe i gjë për Arbin. Arbin normalisht e kam mik dhe kemi po bëm 2 vite që punojmë në Big Brother dhe është një genial në lojën e vet, por pavarësisht Big Brother mendoj që është një nga djemtë e rinë në moshën e tij që ka punuar më shumë se çdo njeri tjetër në këtë moshë. U besoj që ka të ri që ka bërë kaq shumë të mira, kaq shumë punë me fondacionin e tij fundjavë ndryshe dhe është për tu përgëzuar për këtë gjë. Grisht, të falenderoj për këtë bisedë. Gjithë publiku po zihen nga divani me këtë pyetje që unë do ta kursej ty. Po Big Brother i radhës, po s'ke të drejtë përgjigjesh fare. Okay. Se ata duan të dinë gjëra, po rirat, shio dasmën dhe pushimet, okay. Se ka kohë për Big Brother i radhë. Okay. Kishe falemderit. Falemderit, më nërëshë shumë nështë. Sukses edhe për dasmën dhe karierën tënde. Ishim në një galerë speciale me Ed Grisha i dashurish. Pas pak publicitet që ndroni gjithmonë me të djelën.